Kerim, po ta shikoni dhe hapni Kuranin, fillon me surën Al-Fatiha dhe përfundon me surën An-Nas. Një gjë në Kuranin Kerim nuk ka rastësi. Hashe lillah, Zoti na rujt. Çdo gjë ka urtësinë e vet, është në mënyrë më perfekte janë vendos ajetet dhe suret. Ne kemi përsërit që rënditja e Kuranit Kerim nga Al-Fatihaja deri ke Kul A'udhu Birabbin Nas e ka të fshetën e vet. E ka të fshetën e vet, e ka të urtësinë e vet dhe e ka mrekullinë e vet. Kuranin Kerim, po ta shikoni dhe hapni Kuranin, fillon me surën Al-Fatiha dhe përfundon me surën An-Nas. Dhe asnjë gjë në Kuranin Kerim nuk ka rastësi. Hashe lillah, Zoti na rujt. Çdo gjë ka urtësinë e vet, është në mënyrë më perfekte janë vendos ajetet dhe suret. Ne kemi përsërit që rënditja e Kuranit Kerim nga Al-Fatihaja deri ke Kul A'udhu Birabbin Nas e ka të fshetën e vet. E ka të fshetën e vet, e ka të urtësinë e vet dhe e ka mrekullinë e vet. Prej të fshetave të rënditjes së Kuranit Kerim, suret si ja rëndit është që çdo sure ka lidhshmëri me njëra tjetrën. Domethënë, fundi ose surja që ndodhet përpara një surje tjetër ka lidhje me atë sure. Me është sjellë, me është shpjegu që për shembull kemi surën Al-Fatiha. Sura Al-Fatiha, mas surës Al-Fatiha, ose siç njihet në popullat sura Al-Hamd, që fillon me Elhamdulillahi Rabbil Alamin, vjen surja Al-Bakara. Lidhshmëria e këtyre dy sureve, unë jap një shembull që ta kuptojmë që kjo vlen për secilën sure. Lidhshmëria e Al-Fatihas me surën Al-Bakara. Surja Al-Fatiha ka lidhje me fillimin e surës Al-Bakara. Fundi i surës Al-Fatiha ka lidhje me surën Al-Bakara. Kështu me radhë. Por lidhshmëria, që t'ja shpjegoj sepse du ta lidhi me surën Isra, që lidhet me surën Kahf. Dhe surja Nahl lidhet me surën Isra, sepse surja Isra është e vendos midis surës Nahl dhe surës Kahf. Në surën Al-Fatiha, përfundimi i surës Al-Fatiha, ose kthimi te surja Al-Fatiha, ka për atyre dietarëve që thonë është dua, është dua. Duaja më e mirë thotë që është surja Al-Fatiha. Do të thonë që si nisë themi Elhamdulillahi Rabbil Alamin, e falenderojmë të madhin Zot. Fillon Kurani i Kerim, e shfletojmë Kuranin e Kerim me falenderim ndaj Allahut Subhane Xhelle Xhelalu. Falenderojmë o Zot që na ke bërë të mundëm që ta hapim Kuranin, ta lexojmë fjalën tënde. Falenderojmë o Zot që na ke bërë prej muslimanëve. Falenderojmë o Zot që na ke sjell në rrugë të drejtë dhe na mbaj në rrugë të drejtë. Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Për Zot që unë falenderoj dhe ju që e falenderoni. Çka cilësish ka? Ar-Rahman Ar-Rahim, është i mëshirshëm. Është i mëshirshëm. Pastaj fillon surja Maliki Yawmiddin. Allahu Subhane Xhelle Xhelalu të jetë sunduesi ditës së Kiametit, gjykuesi ditës së Kiametit. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ty të madhërojmë. Ja Rabbel Alamin, ty të madhërojmë, ty të lartësojmë. Pastaj shkruajmë këm iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim. O Zot, na udhëzon rrugën e drejtë. O Allah, na udhëzon rrugën e drejtë. Pra shikoni subhanallah, fillon lartësimi, një herë fillon falënderimi ndaj Allahut Subhane Xhelle Xhelalu. Njëshmëria Allahut Subhanahu Azza wa Jall, lartësimi i madhit Zot, pastaj fillon kërkesa, pastaj fillon duaja. Sepse pra atë çka do të them është që surat në Kuranin Kerim kanë lidhshmëri me njëra tjetrën. Dhe sura e Isra vjen pas surës Nahl dhe mbas surës Isra fillon surja Kahf. Çka e kanë këto me njëra tjetrën? Ne ti bëj shkurt që të vazhdojmë me pikërisht futemi te historia Isra al-Mi'raj. Te surja Nahl përmendet Ben Israil shumë. Dhe te surja Nahl përmendet se si ato kanë bërë trazira dhe bëjnë trazira dhe aty është Xhamia Aqsa. Xhamia Aqsa. Dhe Allahu Subhane Xhelle Xhelalu na e bën me dije që ajo xhami që ndodhet në Xhamia Aqsa, që ndodhet në Palestinë, ajo për ne muslimanët është e shtrenjtë. Ajo për ne muslimanët është e bereqetshme. Për ne muslimanët, Xhamia Aqsa është prej 3 xhamiave, siç ka thënë profeti alayhi salatu wasalam, la yashiddu rihal. Muslimani duhet të jetë, domethënë këmbgulës, nëse ka mundësi të vizitoj 3 xhamia në jetën e vet. Xhamin në Mekë, në Medinë dhe Mesjidul Aqsa. Dhe vjen përgjigje Allahut Subhane Xhelle Xhelalu për gjithë ato që bën trazira në tokë dhe për gjithë ato që bën trazira në Xhamin Aqsa.
thot profeti thot Allahu subhanahu jalla jalalu, bismillahirrahmanirrahim, subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barak hawla. Vazhdon kjo surja Isra me madhërimin e Allahut subhanahu jalla jalalu. Por para se ta komentoj ajetin e parë që na tregon faktikisht për ndodhimin e Isra e Mi'raj, çka lidhje ka me surën Kaf? Ka lidhje shumë me surën Kaf. Ka lidhje me surën Kaf, subhanallah. Surja Isra fillon me subhanalladhi, i madhëruar është Allahu azza wa jall. Subhanak, është prej dhikri më i mirë, përmendja më e mirë është subhanallah. Çka do të thotë i madhëruar është Allahu azza wa jall. I ka cilësit më të bukura Allahu subhanahu jalla jalalu. I patmeta është Allahu azza wa jall. Surja Kaf si fillon me elhamdulillahi rabbil alamin. E thon ulemat që në një pjesë, domethënë kur përmendet subhanallah walhamdulillah, kur përmendet sidomos kur përmendet në Kur'anin e Kerim, gjithmonë subhanallah walhamdulillah shkojnë të dyja bashkë. Në shumicën e rasteve shkojnë bashkë. Prandaj ka fillu surja Isra me subhana dhe ka fillu surja El-Kaf me elhamdulillah. Në që këto shkojnë bashkë. Ka një version tjetër, lidhshmëri tjetër që thon ulemat, dietarët e ka përmend Imam Suyuti në librin e tij, i cili thot lidhshmëri tjetër midis surës Isra dhe surës Kaf është sepse jehudit i kanë nxit mushrikët në kohën e profetit alayhi salatu wassalam dhe i kanë thënë: shko pyeteni Muhammedin sallallahu alaihi wasallam për 3 pyetje. I kanë nxit dhe i kanë thënë pyeteni 3 pyetje. Pyeteni për shpirtin, pyeteni për historinë e djelmoshave ashabul Kaf dhe pyeteni për atë mbretin që ka pas të shpërmen Kur'an, Dhul Qarnayn. Dhe thuhet që pyetjen e parë Allahu azza wa jalla ka dhënë te surja Isra. Dhe 2 gjevapin, domethënë përgjigjen e pyetjes parë, i Madhi Zot e ka dhënë në surën Isra. Dhe përgjigjet e 2 pyetjeve tjera që ashabul Kaf, djelmoshat e shpellës dhe mbreti ose si ka qenë studimtari në atë kohë Dhul Qarnayn, është përmend gjithashtu në surën Kaf. E keni për shpirtin Allahu subhanahu jalla jalalu përmend Kur'anin e Kerim surën Isra që thotë yeselunaka anir ruh. Pyesin ty o Muhammed sallallahu alaihi wasallam për shpirtin. Qul ruhu min amri rabbih. Thuaj shpirti është çështë e Zotit. Do të thonë çdo kush që filozofon dhe çdo kush që flet rreth shpirtit janë fjalë, do të thonë që fjalë koti. Pse janë fjalë koti? Sepse nuk kemi dituri, kërkush nuk ka dituri se si është shpirti. Sepse Allahu subhanahu jalla jalalu ka thënë qul ruhu min amri rabbi, shpirti është çështja e Allahut subhanahu jalla jalalu. Shpirti është çështja e Zotit. Nuk na ka dhënë dituri Allahu subhanahu jalla jalalu për sa i përket shpirtit. Ashtu si ka dhënë dituri për shumë gjëra. Yeselunaka anis saat, pyesin o Muhammed sallallahu alaihi wasallam se kur do bëhet kiameti. Ma kiameti do bëhet. Se kur do bëhet? Në cilin vit, në cilin muaj, në cilin orë, në cilin minut, ne nuk dim. Është njohuri e Allahut subhanahu jalla jalalu, as me lagjet nuk e dim. Pra janë disa pyetje që janë pyet dhe i Madhi Zot nuk na ka dhënë përgjigje. Se nuk ka dhënë përgjigje është çështja e Allahut subhanahu jalla jalalu. Pra kjo është ai lidhshmëria midis surës Isra dhe surës Nahl që është përpara dhe surës Al-Kahf që vjen mbas.